Da vi imate sastanke sa američkom ambasadorom, zašto ga ne pitate? Pitamo ga, nema ni on nikakav odgovor na to. Znači nema, bukvalno nema ništa. Evo sad im Čeršijaju tamo, ne sad, nego Čeršijali su im imovinu, ono, blokirali su ona kao neka sredstva, neke račune. Nikome ništa nisu nešto. To je radila inteligencija ovde zajedno sa Amerikancima. Ništa nema. Znači ništa prljavo nema. Sve jedan kroz jedan. I to ja mislim da će brzo i da se odblokiraju ti računi tih kompanija, tih firmi koje su dole izvodile radove. A šta ćemo znači za sredinu? Ja ću ti preneti ako hoćeš. Pa ti prenosiš stalno, ali nemamo ništa. Prvo, PDK je struktura koja je meni nanela najviše štete u životu i teraću se sa njima dok sam živ. Sa onim montiranim procesom i pokušajem hapšenja i svim optužbama, tako da nikada, ali nikada, oni ne mogu meni davati naredbe niti instrukcije. To je ono, apropo one priče što si ti rekla da mi dobijamo instrukcije od PDK. Drugo, jedno je istina da smo glasali namerno zbog vas. Jer vaša partija i vlada mene pokušava na sve načine da izbaci kako sa političkog života, tako i sa teritorije Kosova. I to montiranim procesima i raznim izjavama. Ja ću na sve demokratske načine pokušati vas da rušim bez da se krijem iza bilo koga. Ali mi je najviše zasmetalo to što si rekla u medijima, neke stvari koje si pričala sa Slavkom, koje su trebale ostati među vama. Mogao bi možda ja da objavim komunikaciju koju smo ja i ti imali direktno, to je ono što ti ja pre pričam, što sam ja takođe pričao s njim, ali ne, ja sam na prvom mestu čovek koji to ne radi, a tek onda političar kojeg ste vi mnogo pocenili. Okay, përqë është biseda e prirë edhe montuar s'kona i zdushme që e në ekspert për me vrejtë. Pyti është qka, a është autentike? Biseda ka ndodhë, po është e prirë me montume, për arsy se vrehen shkputjet, në veçanti kur aje përmend sa herë kemë folë dhe mandi del me njëherë të përgjigjat e ambasada amerikane. Dhe pjesa e fundit, kur e lexon mesazhin e Radojçiçit, që tash e vrej se kanë bo një manipulim në mënyrën se si e prezantojnë, ka të bëjë me pjesën e fundit ku ai gjithashtu në atë letër e përmend që përveç që qeveria Kurti po e ka largu prej Kosovës edhe po mundohet sipas Radojçiçit me eliminu politikisht, ai do të luftoj me krejt çfarë e ka në dorë të arxoj këtë qeveri. Gjithashtu në fund të letrës unë e pyesa ka më diçka tjetër me shtu, thotë jo, i them tash mundesh me shku. Edhe kjo ka qenë në fakt e fundit që ne kemi bisedu, edhe kjo ka ardhë si rjedhoj e votimit të tyre për ligjin për pagën minimale, ku hynë mandej tash manipulimi tjetër, në cilin përmundohet me ufut këtu edhe një struktur të përëndishme e qytetarëve të Republikës Kosovës, veteran të UÇK-s, për arsy se me keqdashje dhe nëzitje të urejtjes, Buzhala e përmend që na kemi folë me këta për ligjin e veteranëve. Në fakt, ligji veteranëve nuk është diskutu. Pra, po thëmë, së është Buzhala i vetëmi që e përmeni, ideja ishte përmelshu, po flasim, ajo është bolë motin zanot që me ditë mu përbolë edhe me ju, mirë po, e tentova me pasru pa komente ti, flasim për ligjin për pagën minimale, i cili është votu para kësaj bisede këtu që është publiku, edhe pas së cilës unë, do më thënë edhe atë ditën së anës, unë ju këmë reagu, ju këmë thëmë se keni ardhë. Ne kishim protestat e veteranëve jashtë, dhe këta i erdhe në salë për të votu. Tha jo, dhe kjo është në interes për komunitetin sërbë. I thash, sa për facus të komunitetit sërbë i keni sektorin privat që pregen nga kjo ligjë. Pas asaj, në salë e dini e këmë thënë edhe ma heret, nuk kanë qenë PDK-ja. Unë e këmë kuptu që kjo ka qenë ndërlidhje njëjtë sikur se edhe kjo. Unë në fakt tash e shoh publikimet e nacionales edhe gjithat beteje dhe përpjekjet e PDK-s djenë seancë, që këty në publikimeve për ju mungon veç edhe një vullë, sponsorizuar nga PDK-ja. Kaq, do më thonë, kjo është metod klasike e shikut, e forme se si ata mundohën, nëse në mundu... Porës paralemrut, balavashim në gjysh me Buzhalin edhe me Simicin. Kjo shka eri ka bëni, nuk është gjuhë fort ma e mirë se të një, jeni ka insinuani, jeni ka akuzani njërës në mikrofon, jeni ka përmend një shikun, do metoda të një adin... Lartë nëse mundë me e përmbyllë. Po, veç... Vetëm të kisha lutë
ma lesh rrjedhën e mendimit, ti mundesh me reagum i mbaj komentet njëjtë sikurse unë po i mbaj kur po dëgjoj, o qoftë incizime, qoftë pyetje nga ana jote ose kujt do tjetër që i parashtron pyetjet. Mënyra se si e para është publiku, e dyta dje u e mundu me u ndërpre seanca, me u kriju seanca jashtëzakonshme, për incizime të pautorizume që kanë ndodhur 14 muaj më parë në zyret e kuvendit, gjatë orarit të punës, në diskutim për projekt ligje, me mënyrën se si po mundohet pastaj të përcjellet e njëjta fushat, është formë klasike në cilën PDK-ja më herët ka punu, përfshi këtu edhe titujt i cili dali